Unë kam një pamje ndryshe nga ti. Unë të kem hundë më të vogël dhe sytë në formë bajame. Por nëse afroheshe më nje, kupton që jemi të ngjashëm. Kur na përqeshin, dëshpërohemi. Kur na ignorojnë, ndihemi të humbur. Por kur na mbështesin, ndihemi të sigurt. Të dy kemi nevojë për buzëqeshje dhe të dy e kuptojmë forcën e lidhjes. Unë dhe ti, jemi njësoj.